Do t'ju ndihmoj unë. Si jeni zonjë? Daloni! A mund të më shpjegoj dikush se çfarë po ndodh këtu? Nuk e gjej këtë pjesë në dorë shkrimin që kam përpara Ai, zotëria, unë nuk e jam di se si ka ndodhur ne po diçka bëjmë një tillë, por pushim ja të që në gjëra që ndodhin. Po thoni që Po, ke të drejtë. Ne po po xhirojmë një film. Dim. Daloni! Çfarë po bën ai djali Po aty? unë përsëri nuk po e gjej këtë Nuk kemi pjesë në një dorë kostum shkrim për të, zotëri. çfarë po Ja bëj, gjëra po që na ikën ndodhin, por gjithë që dita thoni kot. do ta gjejmë të patjetër. thoni që Po, ke ke të të drejtë. Të drejtë. Ne Po xhirojmë një film. Për të xhiruar një film. Ja ku qënë ke shëtitës, ka një rrugë me dyqane fantastike atje poshtë. Tek rruga, bleva këtë shallin festiv, shikoj e këtë, wow! Wow, si thua si kur tam diçka dhe të pushojmë? ti ke shumë të drejtë Sil. Nuk ka asgjë që një byrek me turshi dhe me krem nuk mund ta zgjidh. Besoj se u entuziazmova pak si shumë atje. Në të vërtet? Ka ditë që njerëzit nuk kanë nevojë për ndihmë. Pikërisht ashtu. Dua të them, nuk është se urryesi do të shfaqet me ushtrinë e tij të madhe, do të përpiqet pushtoj gjithë qytetin. Urryesi, rojet do të pushtojnë qytetin. E di se çfarë do të thotë kjo? Llogarin, ju lutem. Ja. Do të thotë që erdhi koha për të ndihmuar.